رمضان. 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 بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه أجمعين إلى يوم الدين. vëllezër dhe motra, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. E lutem Allahun e madhnuar që në këto ditë të muajit shenjt të Ramazanit, Allahu i madhnuar të na letson këtë muaj të bekuar në mënyrë që agjerimin të kemi të pranuar, adhurimet tona në rrugën e Zotit të jenë më të përkushtuara dhe të gjitha këto kanë mundësi nëse ne kemi mundësi të drejtohemi në rrugën Allahut duke kërku ndimin dhe falin e ti, e sidomos në këto kohra dhe në këto momente dhe në këto qaste, kur dyrt e gjenetit janë të hapura, dyrt e gjenemit janë të mbyllura dhe djajit e mëlkuar janë të prangosur. Ne me zmelen e Allahut do t'ju flasum juve rrëp të Zotit Bekuar për një qeshtje e cila është vërtetë, shumë më dhorën dinin ton islam. Ma djetë të gjitha këto virtyte që i ka me veti dini islam, ndërtohen në një pikë e cila është epicender e gjithë asoj bazamentit mëdhë të cilin e posedon fejun e madhe islame. Aja është të falurit e namazit. E pikrisht është një detaj që lidhët me namazin, sepse është një, një, institucion shumë i madhë të falurit e namazit, mirë për po ne sa do t'ju përkujtojmë juve të dashur shikuës, të ndëruar vlezër dhe motra, për të fal namazin në kohën e vetë, e si rëndësia nështë, e prezencës së xhamatit në xhami duke fal namazin me tekbirin fillestar. Kjo është një që, një çështje për të cilën të parë të tan vërtet i kanë ndaj gati. Vërtet e kanë pas çështje jetike në jetën e tyre. Top list në prioritetet e veprave tyre. Para kësaj pike nuk kanë pas pikë tjetër e cila ka mund të ja përparësi edhe për nga e E veprës tjetër, prandaj i madhizat, kërkom për e neve, këtë namaz të kry me ftyrë dhe me ndërë, respektin më të madhë që e lypë këtë namaz, sepse me këtë namaz ne e realizojmi një fjali të cilin Allahu e kam sunë Kur'an, dhe me këtë fjali një Allahun e adhërojmë, aja është ija kënë a'budu, Ro ia kan stajin vetëm ty o Allah të adhurojm dhe vetëm prej teje ndihmë e falje kërkojm realizimi i kësaj kërkese bëhet kur ne i përgjigjemi muezzinit të xhamis kur ajna thret hayya ala salat e yani në namaz hayya ala al-falah e yani në shpëtim sikur don ajm na thon se ju nëse i përgjigjeni namazit ju nëse i përgjigjeni kohës e namazit, ju do t'jeni të shpëtuar, veprat e juja do t'jeni të pranuara, veprat e mira nuk do t'jeni të kontestuara, prandaj ndaj e jani se keni momentin për t'u pranu, për t'kërku ndihmen e Allahut, se Allahu ka përëmtu, se ata të cilët do t'jenë, të emancipuar, do t'jen të përparuar, janë pikrisht ata të cilët nuk e braktisin namazin dhe falin pikrisht në kohën e ti madje Zotin Kur'an për rrezikshmërin e braktisjes së namazit në kohën e vet. Nuk jemi duke fol për braktisjen totale, por jemi duke fol për braktisjen ose vonimin e kohës namazit. Zoti thot në Kur'an në surën Al-Ma'un, "Fawailun lil musallin alladhina hum an salatihim sahun alladhina hum yuraun." Çdo <coughs> thot në gjuhën shqipe, mirë halli për ata që falen, vërtet është për të qudit, qysh mjerë halli për ata që falen, vaj halli për ata të cilet nuk jenë të kujdes në namazin e tyre. E njëra prej komentimeve të kësaj, këti ajeti, këti citati kur anor, djetartë kanë thonë, kur njerëzit nuk vinë në gjami për ta falë namazin me gjemat. Për ta falë namazin me gjemat. Që do të thotë, thun komentatorët e dinit islam, ata namazin gjithëse që e falin, një për e falin pak ma vun, ose e falin me me vëmendje të manguar dhe të cunguar, e vëmendje e munguar dhe të cunguar shpesh rast të ndodhë kër një personi e gjemati nuk prezentan në gjami me falë namazin me gjemat. Zoti i Dhul Gjelal në ka të regu kriteret të vlerësimit cilat i takojnë Allahut Dhul Gjelal të saktaj dhe të definaj. E njëra prej kriteret të cilat na ka tregu Allahu Azza wa Jell se namazi është vërtet njëra prej mekanizmave që umetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam e çon përpara, por edhe braktisja e tij kur xhamit i lajm të thata, kur xhamit i lajm të zbrazta, kur xhamit jo nduka anku tek Allahu për mungesën e xhamatit, që xhamati nuk po vjen në kohën e duhur, nuk vjen në tekbirin fillestar pikërisht ë kjo është njëra prej shkaktarve që umeti, që gjemati, që populli, që mileti, është vërtet atë nivel që nuk do duhej me kanë për mu për shkak se ne nuk jemi duke për fil e Zotit dhul gjelal. <clears throat> Ditën e kiametit, i madhi Zot gjelë gjelalu hu, do të pyt njerëzit duke i thonë, ma se le këkum fi së kërë, Qka ju sili juve në sekarë? Në, në vendbanimin e të dëshpruarve, ata do të thënë, lem në kumin e në musallin, nuk kemi qenë për atyre që kemi bo namazë, edhe nisë atë prej djetarëve dhe komentatorëve dinit islam e kanë komentu pikrisht nuk kanë qenë ata të cilët nuk ju kanë përgjigjë ftesës sa Allahut në gjami për të falë namazë. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na ka treguar me hadithe, me 10 hadithe, me 10 porosi, me 10 kërkesa, duke na bërë gjë që thot populli, duke kërkuar prej ummetit vet, amani ju kuft, falni namazin me xhamat, e jani në xhami, sepse namazi i sabahut dhe namazi i acis është shumë i rand për munafikun për me ardh në në xhami dhe më ju përgjigj ngjëzinit kur ai thret njerëzit në namaz dhe në shpëtim prandaj e kemi rastin e volitëshem, e kemi kohën e përshtachme, se në gjindemi në një kohë, kur bereqeti kësoj kohë është i pa tjetërsushëm, është i pa kontestushëm. Jemi në muajin e shajnë Ramazan, pikrisht, në këtë muajin e stërvitjeve tona, kur ne braktisëm atë e cilën jashtë a kësoj kohë e kemi halal, ushqimin, pijen dhe knacin me gratët tona, pikrisht, në këto momente, kur ambicje të në të larta, kur imani është më stabil, kur mundësia për të lidhë me Zotin është më e madhe. është jemi një kohë shumë të madhe reale për të arrit për të shkarkun nga mkate tona. E kemi një mundësi të cili nuk e kemi jashtë a mujtë mujt shajtë Ramazan që të kërkojmi për Allahut, që të na forcan, edhe të japëm një besë Zotit, që të i këthejhemi namazet me tekbirin filestar, mune për gjamia tona, duke ju përgjigjë Allahut dhe duke ra në për Allahun e madhnuar. Sepse, Ne e kemi shëmbëltyr pejgamberin tonë sallallahu alaihi sallem, kur pejgamberi jonë sallallahu alaihi sallem nuk e amnestoj Abdullah ibn Ummi Mektumin, radiallahu ta'ala anhu, i cili ishte i vërbër, i cili kishte madje dhe munges, kujdestarie për të asilë për i shtëpisë së ti, në gjami, duke posë parasysh, e gërsirat në të cilën rrëthoheshin me dinët, me dinja asojkohe, duke posë parasysh mungesën e infrastrukturës të asojkohe, të i madhë, mungesa dritës, mungesa syve, e gjithë këto vështërsi, prapë se prapë nuk u amënestua, këtë, djetar i shquar, i cili ishte edhe sahabi i dashur i pejgamberit a.s. i cili të një të nko ishte zbashko ortak më e zin me Bilal el Habishion, radiallahu ta'la ta anuhuma, atëherë qëfar kemi të drejt, qëfar kemi arsye, qëka ne pretendojmi që nuk i përgjigjemi mi thirje se më e zinit në gjami për të ardhë në gjami, kur Allahun e ka dhonë mundësit e tona, shëndetin, kohën e lirë, mundësit, Gjitha të gjitha këto infrastrukturat të cilat sot ekzon njerëzimi vërtet nuk kemi arsye për të refuzu fjallën e Zotit, kërkesën e pejgamberit sallallahu sallallalli vësillem, i cili vërtet në një, një, një herë prej herave, ju tha shok ok vetë vetë, vallohi, mendja me shkan, që të shkajnë për shtëpjetat e tyre të cilët nuk vinë në gjami, për të falë në mozin, me gjemat që t'ja undezi shtëpjet e tyre, por mështë ishin fmit dhe grad dhe plest e tyre, <të> vërtet, ata do të ameritonin këtë dënim pikrish prej meje. Nëse bëjmë një analizë këti hadithit, e vrejmë se përshkak rëndësisë së madhe për të përgjigjë në gjami, pejgamberi sallallahu alaihi sallem e privej ma djetë dhe vetë vetën e ti, për të lanë dikon tjetër zamëndësus në namaz, për të shku vetë për të kry këtë dënim të mëritur ndaj këtyre njerëzve, të cilët pa pik turpi, pa pik marifeti që thot populli jon nuk i përgjigjet Allahut në xhamiat e tyre. Xhamiat janë ndërtu për të fal namaz. Xhamiat nuk janë të ndërtuar vetëm për stoli dhe zbukurime, por xhamiat zbukurohen dhe bëhen hala të bukura, por bëhen hala të më tërheqëse, rrehëse kur xhamati prezanton në pes kot e tij. Madje edhe armisht e dinit islam e kanë thon her pas here, rëthan pas rëthane se muslimant do të kenë vërtet mundësi për të ngritë dhe për të marë timonin e botës në dorë që është patën për mbise 1300 vjetë pikrisht kur namazi sabaut për ta do të jetë sikur se namazi gjumas i cili është i stërmbushur me gjemat, o gjemat i muslimanve o umeti pejgamberit sallallahu aleyhi sallim o njerës e dinit islam o ju të cilët dëshërenit të përfundon jetën e juj me fjallin e bukur la ilaha illallah Muhammedur Rasulullah, garantone jetën e juj, sigurone këtë fjalë me namazin e juj, me përgjigjen e juj, ejani, jani, sepse për gjdo hapë që ju vini drejt gjamiave, Allahu e rëzoni më katën për jush dhe ngritë një dërejgjë dhe një gratë të kju në esër në ditën e kiametit. Ajo e cila, e pranan, e konfirman, e garantan, e siguran imanin tuaj, shahadetin tuaj, veprën tuaj, identitetin tuaj, që ti e pasu së sënjetit pe i sallallahu i sellem, që nesër do të dalosh prej munafikave, pikrisht është abdesti ytë, pikrisht është përgjigja jote në kora ale, në kohën më të mirë, kur thot e zani in në salate kanat ale mu'minina kitaba mawquta sepse namazi për besimtarin është në kohën e vërtet, në kohën e vet, nuk lejohet që kjo kohë të shtyhet për ndonjë arsye e cila vërtet nuk ka arsye. Pra nda ju bëj ftes, dhe ju bëj kërkes, dhe ju thras juve, vllëzër dhe motra dhe të gjithë, të cilët keni mundësi, pleçetri, gra e fëmi, të falim namazën në kohën e vet, e sidomos në gjami, sepse të falurit në gjami, e kemi sevapin e përgjigjes në kohën e vet. E kemi sevapin e gjamis, e kemi sevapin e gjematit, e kemi sevapin e kohës dhe të vet. Prandaj të gjitha këto nuk kanë mundësi me unzomen i vend tjetër si kurse është gjamia për të cilin është ndërtu në fillim e mbarim për të adhuru Allahu dhe mos të i bo shoqë ati në asni rathal dhe asni kohë dhe në asni moment dhe asni qast. Zotin e adhurujm dhe vetëm për i ti ndim kërkujm, Zotin e mund Allahu në bov të dashur, Allahu në let Allahu në i ritov e namazit me gjemat, Allahu në bov të dashur që të prezentojmë në gjamia edhe të jemi vërtet atate cilet kë namaz, komendiku në sinceritetin tonë kam e ndiku në vërtëtsin ton, fjal, në vepra, trimrin, gudzimin, modestin, bujarin, fisnikrin, dashamirsin, zemërgjërsin, faljen, tolerancen, për të cilin kemi nevoj këto virtyte të jenë të njërosura në vepra tona, a këtë e konfirman, këtë e garantan të falërit ton për Allahun, njërën më të mirë të mëshme, ashtë të qështë në kam su, Allahu, i dashur i ti, Muhammedi sallallahu aleyhi wasallam, Allahu na forcoft, Allahu na bashkoft, Allahu na boft të dashur prezencën tonë në xhami me fëmijët e tonë, me gra e pleç, e fëmijë e të mbyllë e tri, të gjithë një zëri duke i përgjigjë Allahut, semina wa qatana, ju kemi ndërgjopë rositë tua, por edhe të njëjtën ku ju kemi përgjigjë me veprat tona se kështu do ta konfirmojmë fjalën tonë, besën tonë, veprën tonë që kemi dhënë për Zotin e Madhnuar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alel murselin, walhamdulillahi رب العالمين